që në rregullin e Big Brother VIP, ç’pritet të ndodhë, Olta e ka nisur ditën duke thyer një prej rregullave të shtëpisë së Big Brother VIP Albania 2. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Vëllai i madh e çoi të jetonte në kamper pasi Jacqueline e përzgjodhi bashkë me Armandon. Rregulli në kamper është ndalimi i daljes nga rrethi pa i lejuar vëllai i madh. Olta përdori tualetin pasi nisi ditën sot, por e bëri duke shkuar në ambientet e brendshme të shtëpisë. Në vazhdim do të bëhet i ditur dhe vendimi i vëllait të madh për këtë episod. Olta dhe Armando u futën në rulot pasi Jacqueline, e preferuara e publikut, vendosi të ndërronte vendin me ta. Edhe pse dëshironte, Olta u detyrua të zgjidhte pasi vëllai i madh tha se në të kundërt banorët do të mbeteshin pa cigare për një javë.